Kur do një ju, moj! Ja, po, ishte. Ja, kjo ishte. Kur do një ju. U knaq mysaferi, daje. Atere, po të flisja unë dhe ju me minëruar. Po, gja, gja? Mjekësi në Falas. A, të morsha t'i ga. Utopi! Utopi, po të plemë t'y. Më përpara rrim socializmi zë satë. Po, bravo. Më njanë me atë shprejnë kjo mjekësi e Falas, që tangu i parë, që do t'mil lanjë, do e morë është ti. Pa. Kur t'vi tangu i parë, që do t'mda... Do t'a falë ty. Bravo. Që do t'mda në aeroplanë për gjithë shqiptatë, do t'a morë është ti aeroplanë e parë. Mjekësi e Falas në u bosi 5-7 në kompjuter, që zbim... Sepse do thoni jo, në faktë, unë bëjë shaka, po, mjekësia Falas ka arritur, dhe vajzat qeshin. Shkerimi gota, më... Shkerimi në, qaka? Ju bënë përqeshur mjekësia Falas, është bërtaleta më e fundit trek, në bënë dhe ne përqeshur. Ajë përqeshur ju bënë kjo sa një nese. Problemi është duar, dhe i dashur, mjekësia Falas është. Êshtë, më thënë, ti shkonë spital, i këtë je gati, i lachet, krevatin, shërbimi, mjekësor, i premjerët, doktorët e tjetër, i këtë, i këtë, në katalog, i këtë. Janë gjitha, këtë, nuk e nëvojtë ma është qarqap me vete, asë tikë me vete, asë bleshi lachet. Asë aparat fotografik, ma dje. Asë të rruesh, asë të rruin atje vetë, të rruin atje, në spital. Problemi këtu është, a ka vene për të kushtu që të marrësh mjekësin Falas? Se pa ustrove, i ke Falas gjitha. Kur është mjekësia Falas, dynde në gjithë, edhe që... Amigo... Amigo... Më lërë ti rastin që diku. Jo, po foqin për flokët. Moj, kjo shampo e mollë që ka marrun e shumë e mirë. O, pika! Ne në zhjenë mëndja. Nuk ka vëndën e për spitale. Ose kur është mjekësia Falas, gjithë dynde në dhe duan Falas përfitojnë. Pra qytetari shqiptar, i kësaj republike, populore, socialiste... Êshtë i republikës tonë, se po mos jeti republikës tonë, nuk përfiton Falas. Gjithë pronat i shkojnë Republikës Venedikut. Ndje pak ankohet, ka gjenë në Greqi, kuptohet ati vajza ishtë, e cila që smur ka marë gjithë trajtimet medicinale. La Greqin, për ta ardhur këtu, për mjekim Falas. Po, e se e... Tu ma pasan grënë. Dëgjohet që sot i shkrejti, dëgjohet pak. Jam drejtuar emisionit Qathu, për të shqyën e shtrimit të vajzës tu në këtë spital. Kam filluar procedurën e shtrimit të kam paraqit të dokumentat gjenë nga data 11/7. Po më solerasin, dhe më thënë nga dita në ditë, më sjedhin gjithmonë s'ka vend në spital, s'kemi radhë, do presim. Edhe kjo ka arritur që unë s'po gjenë një zgjidhje këtu, që është drejta. Po qëtu deshtë, more Gjerman, la Greqin me spitalet ndërmët mirat edhe erdi këtu Falas. Ti nuk e kupton do të mërdjali, dashur. Erdi për qësë utë. Jo, nuk e kupton do të. Sepse aji spital ka një emër të madhë, është spitali Nën Tereza. Kupton? Njike e para. Edhe aji ndjetë shqiptar, më është patriot. Po ti ishte gjallë. Pasat i dronit që ula dje në Serbi, kupton, aji tha unë jam shqiptar. Po ti ishte gjallë, Nën Tereza ta shikon dhe si e kanë posbjot, do i merte me shqelma. Oke, që në tika kjo. Si ishte puna ta një? Pra ishte historia që tre muaj? Po kjo pas ka pak? Përse që ka? Tre muaj? Që? Përçtruar vajzën? Që në las tjetër ti më shumë? Ta themi nesër? Valë, përçtruar vajzën në spital? Apo përçtruar plakat e shpisit? Përçtruar vajzën në spital? A, përçtruar vajzën në spital? Tre muaj? Tre muaj. Justifikimi është që nuk ka vënde mërë zëtëri edhe. O, s'ka vënde sepse... O, kër nuk ka vënde, nuk ka mbrepi. E di qarë duhet punë për të bërë vëndin? Që kësë zotria, më se të ndërprejva? Nuk shqetësot kërë shko një hotel të mirë luksos, vajza me pesu e thonë, vënde s'ka. S'ka, kërë s'ka vënde hoteli, pas ka vënde spitali. E di sa punë ka për t'hap një vënd, më? Vjene skavatori, pastron. Heq ato mbeturinat, vje tjetri, edhe shtron. Barove. Vënd spital, thua ti apo vënd shesh ndërtimi, më? Spital binon. Anë një shtratë. Një shtratë shumë shtretër. Dhe më thonë në spital mbaj një pacient 3 muaj që s'hapet vëndi? 3 muaj nuk e shap veni akoma. Sa lek paguna i 3 muaj? Bajte me atë kameran. Mikrospia. Bravo. Kolla pikolla. Bëm një dialog atje. S'ka mërë vene, kur s'ka vene, s'ka dhe që të do mërë tjallë. Qe i si stoke që më digje. Vene nuk ka. Nuk ka mërë vene, digje. E ke më rrën një kësa për të ke? Po, ke. Ke kaluar? Po, ke. Po, ke. Rrën është nërë? Në të rrën të shë të ke? Në të rrën të shë të ke.
Problem. Des ai gota zotris, ka në diagnos me epilepsi. Ka jetuar për shumë vite në Greqi. Tani, ideja është, ne kemi qenë një vit shtatorë. Deri tani që po flasim, nuk na bëhet shtrim sepse nuk ka vende. Vetëm numrat e telefonit funksionojnë kështu duhet. I thonë tre muaj, kush do t'ia paguaj ilaçet? Sot ka kaluar një orë nga ilaçet e piju tani. Vini te gatun që të shtrohet kompleta. Konsultën që bërë këtë miku, të dha letër për të shtrirë dhe gocë. Dhe në numër telefon? Po për qërë, për shtrimë, për që më po për shtrimë. Për shtrimë? Për shtrimë? Në kam i mëgjes, kam babajnë. Sot që kam që në shtatorë që vi, i kam bërë gjithë procedurat e gocës, kam bërë konsultën. Po, në regullu të. Kam gjerë që në moment që të lirohet në vike, zëmë që do të dashrejta. Po tre muaj së lirohet e po? Sëpse si me mundësi. Shumë mirë. A në që i se arruar shumë mirë të këtë pjesë. Kam të më pritë në moment që të lirohet në vëndë që është përshetësia të në. Arsua është të ka shpjeguar e ka shpjeguar. Po gjenë që të shi nuk i pëmbanë gjithë këllatet e shërbimit që po në këllohet. Edhe vajza i piju ilaçet në kohë. Atje, ul atje. Në orarin e caktuar. Bravo. Mazalla se kishte një kështu me ujë që të shtynte po. Aho, tash sa kërkon këtu më do. Po kërkoj më çfarë kërkoj? Ora se ti më çmë. Po një çezë më të pimë. Do të mua më del ajo se janë fjalët e tua që i nxirin ato. Do të del edhe ta mbash veti po. Ora e kuptoni se me këtë smenë do të më. E kupton që është në spital, kur dhe të spital njeriu shkon në spital. Po. Kërkon ujë. Çka ke me spitalin? Jo, po çka ke me spital? Ti çka ke me spitalin? Zonde për të ulur, ke aty? Rregull. Ilaçet ka njerëz në botë që i pinin ilaçet në këmbë. Ora ti. Vajza po i pinte ulur. A shkon në spital? Po vjen ai me tezga të mrençme, të jashme, rroje, pa rroje, televizore me gjëra. Një foto, ta kesh një foto kujtim. Ajo. Një selfie te spitali. Un fal këtyre fotografëve që bëjnë foto kam një kujtim shumë të çmuar me një shokun tim që s'osh më. Po, s'kisha asnjë foto me atë çmim. Ne po prisim babain e një shoku ton që tikte. Ju bëjmë një foto sa ta keni se kuj di. Po bravo. Bravo ndeskaur zotri, megjithëse ka një rekomandim vajza që duhet shtrohet që në 1 shtator. Këtë punë mori gazetari për sipër. Më fal, mos ka don rekomandimi se mos është si flet hyrja makinave. Don kur ta jep. Ja si këto letë ndërtimi që duhen ripërsëritur. Se ta jepaj me 1 shtator po s'ka don mas një muaj. Bravo, po. Vajtëm bajnë një gazetari që qëroj babajnë, vajzës dhe vajzën për të pytur krye infermierën, e cila nuk është përfshihet ka faja jo, për që nuk ka vënë në spitali, më zotëri, ose ndosha këtu ka pak një këqu, një ashe këte, një ofë shtroje këte, se një ofë letë presi. Si e orë bajnë një gazetari? U zhjithë, ha? U zhjithë? Jorë. U hapë vëndi? Jorë. Jo, mërë burë. Si hapët veni, ashe, që gazetarje? Po qarë? Veni ishte bosh mino. Qarë fletëre? Qarë thu, e, po do të arrujnë për djallin e ministri. Qarë thu, mërë puri dhe, qarë thu, ja pra. Pra ndaja kemi vënë këshu e emrin e misionit. Për të bërë këtë pyetje habitore. Qarë thu, mërë puri. Ata tha jo, ik pyet ministrin. Ata tha jo, në filmin ik pyet ministrin. E, a këtë thu ja ministri, tha. Ja themi ne ministrit. Ministrë s'ka vënde. Te komprendo, te komprendo. Ndike pak, vëndi u gjithë. Ndike? Është diskutuar një dalje, kështu që sa të cilësh gocën ti natën. Në çfarë ore pavarësisht mund të thosh? Po sa të vijë ai domethënë mund të thosh sa ta cilësh gocën. Ai ka kohë, ndërkohë bëhet gati sa gati si një dalje. Në rregull, faleminderit. Faleminderit. Sa më njoftoj. Sa se ka këtu prandaj tash. Tani u rikthyem përsëri ne. Çfarë u bë me vajzën? U shtruan në spital? Po. Po gazi, çdo gjë u normalizua dhe vajza u shtrua tani para një orësh. Unë vetëm zoti Adilia Koru, po falenderoj çathun edhe ju përshëndes si stati juve të gjithëve. Që të mos gënjeni. Të lëngën janë vënë. Ato njerëz që prisin aty, nuk presin rradh për të futur. Jo. Po presin atë që do dali. Jo, jo. Ai që ka 3 muaj që bllokon një shtratë. Ato njerëzit i vum nemër për tregu që aty ka rradhë të madhe. Që zgjidhen një problem të madh, kupton?
Atje shumë nga shkollë shtrosh normal. Ne ku gjenim njerëz që boni situatën alarmante. Jam siguran zoti ministër. Sa pa gazetarin gazin, kryefirmierja, sigurisht. Mori kartelën, të shtrosa vajza rregull të çdo gjë. Mos ka ndodhur kjo? A? Që kanë thënë kështu herdhi çathuja një ta ka pacientin nga dritarja, atë që ishte ke krevati. Nuk e di. Se ndodhi edhe këto. Nuk e di, unë kar çathuja, kar çathuja ka pa. Ka kartelën shpejt, shpejt të gjithë në pavion, çu çu bosh pavioni. Kush ai që s'ka vënde? Vënde ka. Më fal. Urdhër dhuaj. Po pse mor të dashur zotrin zoti mini duhet vi patjetër gazetari që gjet një vend për vajzën që ka qenë datë. Po sigurisht duhet vi. 11 shtator që pret për të ushtruar. Po mor zotri. Po mor duhet vi. Tani e shiko. E po atë ti shpërndajm 200 mijë gazetarë në Shqipëri që ta zgjidhin këtë. Shiko, ka dy momente që duhet të ndalem. E para. Mendoj ose nuk do. Jo mor, do ti rrafun këtu punimin. Tash po ta grim ishin, a dëgjova. Hajde këtu. Hajde këtu me mua. Hajde ti këtu. Kam për t'ja grimi ishin të dyjave. Dijo. Na mane kjo, na mane. Qa keni ju dyja? Gërëvër mua për. Gërëvër, gërëvër. Qa keni ju dyja? Gërëvër mua për. Të lutëm, ullu mbrapa dhe sa të jeshtë rrava jo. Qa do me e njëse do mbjullim restoranti. Oke, okay, të lutëm. Pra ka dy momente që duat ndalim. Një sekund, një sekund se e kam problem për ty. Ha më mërgjët. Ka dy momente. Shofer, ke ishte një ishin bajet, lutëm. Oke, okay, faleminderit. Ka dy momente që duhet ndalem. Nëse vërtet, dhe më thënë, shtrimi ishte selektivi doktoreshës, që nuk duat të pranoj, apo në spitalet tona nuk ka vënde. Që kemë rama se s'majt do të? Shëngi. Ma thuj shpet se nuk majt do të. Më falë. Gjetëm vënde që së utoja vënde bosh. Mjekësia është falas. Jam shumë emocionuar. Mjekësia është falas. Kur është mjekësia falas, është falas dhe pikë maroj. Urdo. Mjekësia që është edhe krevati falas edhe çdo gjë, apo thjesht vëndi? Po vjeni me non kamion një flas për vjeni me çmeni. Po çmendë ky sikur shesh ndërtimi ku vendi. Po vendi pra krevati, ose të themi qartë vajza. Krevati është falas. Po qeveria pse si kërkon qeverisë se japonisë ca krevate të tjerë që të japin falas. Ti mendon se vajza në rast, babai i vajzës ose të tjerët kanë ilaçe atje, po do t'rregoj nesër pas nesër që i blen me lekë minon. Ato kanë problemin. Ja në spital dhe i blen jashtë për farmacitë spital aty afër spitaleve. Ato kanë problemin. Urdhëro. Ato që kanë që nga viti i shkuar që shkojnë, ku do ta gjejnë gazetarin që të gjejnë një vend bosh? Oh, si e ulti kështu unsu? Po më dëgjon aga? Jo. Më urdhë fosh. Oh, të ulem edhe kështu se na duket, okay. Na duken kofshat edhe oh. Të ulim fundin. Edhe çfarë po thoje? Shpejt ose s'kemi kohë. Ato që kanë që vitin tjetër që presin për një vend bosh, ku do ta gjejnë gazetarin gazin që të gjejnë një vend bosh? Në qofë se keni një vit pa ushtru, drejtoni në redaksin e emisionit tonë. Qa mirë të duk mjekra të... Edhe po si u gjeti në qësë u të, do ju marri ke shpia vetë. Oke, okay. Atere do kemi vetëm pas pak, për folën për artë. Më lërë të rikëtu se jam shumë mirë. Artë, shkencë, kulturë, kontemporani, si thuet kjo kontemporane? Qa është kontemporani... Kontemporanizm? Që thuet, apo kontemporani o vetë? Kontemporana gji. Avangard. Ja, avangard. Po, se jemi pas pak, hajde. Mercedes-Benz Avangard, modeli fundit. Ose Regina Slow. Slon më rjau, slon. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka dhënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.